Ka kaluar gati një vit që ku një varg ndërmarrje publike po udhëhiqet nga bordet e përkohshme pas shkarkimeve dhe emrimeve nga qeveria Kurti 1 e më pas ajo Hoti. Telekomi Kosovës, Korporata Energjetike Kosovës dhe ndërmarrja Trepsha janë vetëm disa nga ndërmarrjet publike të cilat nga viti i kaluar kanë mbetur pa udhëheqjes fuqi plot. Organizatat që kanë monitoruar punën e këtyre bordeve thonë se operimi me bordet e përkohshme i ndërmarrjeve publike ndikon në performancën e tyre. Sipas besnik boletinit nga organizata Qohu, shumica e ndërmarrjeve publike janë duke punuar me humbje. Aktualisht po punojnë me humbje, janë gjendje të keqe, edhe një bord i përkohshëm në kurs që mundet me fillu një këndellë, një reformë për me fillu me ringrit ose me rritë performancën e këtyre bordeve. Për këtë arsye duhet që sa më shpejt të me këto borde të emërohen njerëz profesionistë. Instituti për politika zhvillimore në Kosovë kërkon që bordet e reja të zgjidhen me konkurs të hapur dhe jo me anë të emrimeve, praktikë kjo që ka ndodhur deri më tani. Madje Dardana Bazi nga ky institut konsideron se një prej detyrave të para të qeverisë së re duhet të jetë hapja konkursit për këto borde. Bordet e përkohshme janë një zgjidhje vërtet e përkohshme që në momentin të cilin ju emëroni dikë si antar të bordit të përkohshëm, po në atë moment duhen shpallur konkurset për emërimin e antarëve të përhershëm të bordeve të ndërmarrjeve publike. Ky proces ne po shpresojmë shumë që do të jetë një proces i ndjekur nga parimet e transparencës, nga parimet e profesionalizmit dhe në të cilin do të dominojnë dhe do të dalin në sipërfaqe kandidatët më profesional dhe më të duhur për këto borde. Tutje, Abazi shton se bordet e përkohshme nuk mund të bëjnë politika afatgjate në këto ndërmarrje. Qeveria Kurti 1 në prill të vitit të kaluar shkarkoi bordet e disa prej ndërmarrjeve publike me arsyetimin e keq menaxhimit në këto ndërmarrje, kurse bordet e emëruar nga qeveria Kurti 1 i shkarkoi qeveria Hoti, duke emëruar bordet e përkohshme. Nga bordi i përkohshëm i ujësjellësit të kompanisë rajonale të ujësjellësit Prishtinë.